Shtëpia e Hoxhallarëve të Shqipërisë. Dhe pyet shehun e tij. Pra pyet
shehun i cili ka marrë nga i dhe ka dëgjuar të hadith dhe i thot, a mos ballosh këme këtë Umar ibn Abdulaziz, sepse dihet nga bana Umar ibn Abdulaziz pasuria apo mirësia e Allahut ka qenë e gjithë apo e dia për shkak të rezisti ushtua do vjen në sipas dhe hadithet tregojnë që nga shenjat e kiametit do të përhapet nga shenjat e kiametit do të përhapet dhe gatia do vjen në sipas në ditën e fundit dhe ky person ky transmetues për xheriri ky shehë i hollëshbra pyeti hollë ti shehë kur ti tha mos vallosh ai Umar ibn Abdulaziz sepse dietarë mendonin se kjo kohë do të jetë në Umar ibn Abdulaziz. Por se shehu i ti transmetuesi i cili ka dëgjuar për ti xherin i të ti thot jo nuk është ai Umar ibn Abdulaziz. Në kohën e Umar ibn Abdulaziz vërtet ka pas begati të madhe në momentin e profetit alayhis salam, por ky është një burr tjetër i cili dal në burr, dal për të ditën e fundit të jetës së tij. Jo vetëm kaq, por se dikush nga dietarët tjetër e ka cilësuar Mehdiun, e ka cilësuar Mehdiun dhe e ka cilësuar pra më bujar se sa vetë Umar ibn Abdulaziz. Transmeton Nuaym ibn Hamadi në librin e tij El Fitan, libri pra i fitnave, i sprovave. Dhe gjithashtu e Abu Amr Dani në librin e tij El Fitan, apo Sunan e Luajit El Fitan. Pra hadithet që kanë ardhur transmetuar pra nga profeti alayhis salam për sprova që të kaloi me profeti Muhammed alayhis salam. Që të ta dy tregojnë një hadith apo një rivajet, një transmetim në Mutarrifi. Mutarrifi është në tabiinët e zjedhur. Mutarrifi është nibi i Uthman ibn Affanit radhiyallahu anhu. Dhe nëna e tij është vajza Abdullah ibn Umejt. Mutarrifi për përfitim, pse është quajtur Mutarrif? Mutarrif nuk është emër. Ky e ka emrin Abdullah ibn Amr ibn Uthman ibn Affan. Është quajtur Mutarrif nga bukuria që kishte dhënë Allahu subhanahu wa taala. Pra është lakap që lecitosh njerëz në mënyrë. Atëherë Mutarrifi, ky tabiin pra i sjellëm i dëruar thot, na ka arritur ne, apo na kemi dëgjuar ne thot, se Mehdiu do të bëjë diçka që nuk e ka bërë më parë, që nuk ka ndodhur më parë, nuk e ka bërë më parë në Abdulaziz. Atëherë njerëzit që kishin dhënë thotë Mutarrifi, ku të rrugë të hadithit të transmetim, u çuditën aty në çfarë është ajo gjë që ka bërë që të bëjë Mehdiu dhe nuk e ka bërë atë Umar ibn Abdulaziz. Dhe që Umar ibn Abdulaziz ishë nga njerëzit më bujarë, nga khalifët më bujarë që ka pasë prizit më bujarë që ka pasë me. Atër e i thotë, do të shkoj të kë Mehdiu një person, nevojtarë, do t'i kërkoj t'i shka. Atër Mehdiu të thotë, shko drejtobra të kë arka e cila mban pasurin e besimtarë, arka shtetit pra, e cila në banë pasurinë pësimtarëve, shko dhe merë dhe kryen e vojnë të ndërë, pra merë ajsë sa të nevejtët. Atëherë kjo person të vëndërëtojt, dhe të shkrytë e ka arka në shtetit, do marë ajsë e në vojnë dhe kur dalë në, se arabët i thënë betu marë shtëpia, pra të tim, është një ndërtes ku depozitohat para pra e metit dhe pësimtarëve. Atëherë pasë dalë në kjo pëdinë, apo kjo në vëndë, do t'i shikoj njerëz që janë shimbarë, do t'i jem të ngopë, do t'i jem të knaqër, vetë mjaftuar, nuk do kënë nevojë për pasurin. Atëherë këtë botë një shmasë, si duket si ka marë pasurin, apo ka kërkuar pasurin nga Mehdiu, ose do kërkoj, jo me haqë, jo me nevojë. Thjesht për shtuar në pasurin që mund këtë apo nevojë. Kur t'i shikoj njerëz që janë dhe ngopë, do të bëhet një shmasë, do të bëndohet dhe do të këthejë për sëmi të këmendi dhe të të thotë merë atë që më dhe e prapshtë. Me dhjo duke refuzuar dhe të thotë ne jabë dhe në marë. Ne jabë dhe në marë. Atëherë, drejësia me dhjo dhe të arri kulmin sa që imam Nuaym ibn Hamadi të këllibri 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 të
e shami, i cili thot, drejtësia me tij do të arrijë deri atë mas, sa që në gjokë se të kemë poshë dhe mbalës të dikujtë, diçka që nuk e mëriton, pra nuk është e ti, atëherë dhe të janë zjeri me tij, dhe të janë marrë dhe të javë ati personë, i cili e mëriton, apo e cili, i cili, të cili të takon arrijë. Me ndihmë si që thamë pra që në familje e profetit Alehi Sratu Oselam, nga pasatësit e Fatimës, radiallahu anha, vajzët profetit e Muhammed Alehi Sratu Oselam. Ebu Amr Dani dhe Nuaim Muhammad i kuashtu transmitojnë të klibre të tyre rrëth fitnëve, transmitojnë nga Katada. Katada është një nga tabiinët e vjetër e hershëm, nga tabiinët e ndëruar, transmitusit, falë transmitusit e hatitëve, gjithashtu nga komentuosit më të shqyot të Koranit, Katade, Mujahidi, e tjerë tjerë rrallë. Atërë Katade thot, pyet e një ditë, Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib gjithashtu është në tabiine më të zjedhë, djetarën më të mëdhej të tabiine. Sa që djetarën thot, nuk dim këtë zjedhë, prej tabiine dy i vetë jam më të zjedhë. Hasan Basriu, Hasan Basri, dhe Sa'id ibn Musayyib. Të dy persona janë njerëzit më të zgjedhur nga tabiinët, më të dijshmit, më të devotshmit, me ato që bënin adhurim Zotit më shumë. Pra Katadja kujt Sa'id ibn Musayyib. Mehdiu a është i vërtetë? Pra gjithë ato rivajete transmetime që dëgjojmë për rreth Mehdiut, a janë sakta dhe realisht është historia e tij është e vërtetë apo thjesht mund të jetë një kërdhënë që transmeton? Atëherë Sa'id ibn Musayyib thotë, po, vërtet është. Katada e pyet Sa'id ibn Musayyib, i thot, na cili është? Atëherë Sa'id ibn Musayyib i thot, pra na cili fis është? Ai thot, është na fisi Quraysh. Katada ta pyet Musayyib, na cilët na Quraysh? Na kush? Sepse Quraysh është fisi, mos fisi më. Atëherë do thot, na Banu Hashim. Po përse i Banu Hashim janë fisi më të vështirë ose kanë fisi si kanë është grupi madhës, në cili është për tyre. Atëherë, Sa'id ibn Musayyib i thotë, është nga Banu Abdul Muttalib, në pasaset e Abdul Muttalib, gjaj profetit alayhi salatu wasalam. Po gjaj profetit alayhi salatu wasalam ka pas shumë djemë. Dhe Katadat i thotë, nga kush do tjetë nga pasaset e Abdul Muttalibit. Atëherë, Sa'id ibn Musayyib i thotë, a i është nga fëmijët e Fatimës. Pra në pasas të Fatimës, nga Hasan ose nga Husein, një për tyre. Mehdiu ka emrin e profetit alayhi salatu wasalam. Pra emri i tij është Muhammad. Dhe gjithashtu emri i babait Mehdiut është Abdullah. Siç është vetë emri i babait të profetit alayhi salatu wasalam, këtë gjë transmeton Imam Abu Dawud i Sunen i tij, i libri i tij, i haditheve ku thotë Mehdi yuwatiu ismuhu ismi. Mehdiu mban emrin tim. Wasmu abihi isma abi. Dhe emri i babait tij është një soj si emri i babait tij. Pra emri i tij është Muhammad ibn Abdullah. Nga cili vend do dalë Mehdiu? Ibn Majah transmeton nga Thobani, nga i shoki profetit alayhi salatu wasalam, i cili thotë, thotë profeti alayhi salatu wasalam do ndeshë njerëzit, do rebelosë njerëzit, do ndeshë njerëzit tjetër për të marrë thesarin. Kush është thesari? Thesari kjetë për qëllim në të hadith thesarin e qabës, që është në qabën, pra në gjaminë e shenjë. Këtë gjë të rëgohën, këtë komente ka të rëgohar i më këthiri, zotë i më shumë. Thot, do të përzirë, do të përleshë njerëzit, do të zirë njerë tjetër, apo tre për bivet të prizve, dhe si tarë që të ketë në të kohë për thesarën i gjavës. Por asë kush nuk do të ketë mundësi ta në marisë të thesarës. Më pas dhe dalin flamu e të zi, pa disë një ushtri e madhe me flamurë, që shenjë këtyrë ushtri se shqifë, janë flamu e të zi, si që janë, si që ka qenë flamu e profetit Alezus, janë flamu e profetit Alezus ka qenë zi. Dhe dalin pra nga lindja, një ushtri dhe dalin nga lindja, dhe të ndeshën e ju pra, profetit Alezus Sallatu Selam, dhe do t'ju vrasë një thot, në atë lojë mënyrë sa që nuk është patë dhe një vrasë ti. Dhe thot, profetit Alezus, ta shikoni, thot, atë,
Kujt e ka lënë? Anonim atë. Atë ushtri, apo atë njëri, tu kishë për gjellim atë njëri, apo atë burë, pra me ndihë, më të shikone të të profetë e lehi sëratu sëram, i e pja një besë në të thëtë, qovë se jeri një dhe një qovë se jeri duke hezër komandorës si bravët, as kush nuk më të hezër të dirëshëm komandorës, më dhe ashtë më tepër si bravët. Profetë e lehi sëratu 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 sër sepse në ta është, në ato ushtri, është khalifi këtu, është khalifi Allah të asoqe, është Mehdiu. Profeti Ali Sallallahu Alaihi Wasallam, është një hadith tjetër, transmeton, cilën transmeton Nuaim ibn Hamadi, thotë do të grumbullohen fiset arabe, thotë, në Mina, pra në kohën e mbon e haxhit. Dhe do të rrëmbehen, pra fiset arabe do të zihen me njëri tjetrin, apo dikush mund t'i rrëmbej diçka dikujt tjetri në Minabra, dhe fiset arabe për shkak se rrëmbimi do të ndodhë, do të zihen, do të përleshin njëri tjetrin, saqë të derdhë gjatë më shumë deri në vendin aty ku ulën gurët, Jamratul Aqaba. Thot, më pas kur ta shikoj Mehdiu, thot, kur ta shikoj këtë ngjarje, të largohet. Njerëzit do ta njohin Mehdiun, do ta gjejnë pas zotë marrën. Pa dëshirën e tij do të japin, do të kërkojnë besën, pra që të japin besën për të qenë xhalife. Mehdiu do të refuzoj. Nuk do pranoj. Pra do të jetë nuk do ta pranoj këtë gjë. Atëherë të njerëzit i thon, do të pranosh se bëhesh prisi ose do të vrasim, do të eliminojmë. Ata e marrin Mehdiun dhe futën një qave dhe do t'i jabë mbesën, thotë profeti Alehi Sazra, bejnë rukni më el-makam. Rukni është vendi ku është qavja ka 4 arkan, 4 anë, se është në formë kubike. Rukni që t'i jetë për qërë të është rukni anë në cilë e këndi, i cilë në banë gurin e zilë. Dhe më kam ishë në kam i Ibrahimit, është vendi i këmbët i Ibrahimit, Alehi Sazra, që në kohë amra kur, ka qenë duke ndërtuar qabë në gjatë të Ismaili në Aisë. Pa në këtë vend, dëmjet, në këj vend pra, do t'javim besën. Dhe numre të të cilë do t'javim besën, në profetë Aleshë Zanë, përsa numre i besiktarë që ka përbarë besën në vetën pra 300 e sa vetë. Diko 313 e 319 vetë. Dhe thotë profetë Aleshë Zanë, dhe do të kënaqë e thotë. Në këj veprim thotë, banonat e gjithë dhe tokës. Me diu, si shtot imam e Zubri, do të ndroj jetë si shdo të përsa tjetë që ka jetuar. Do të ndroj jetë, do t'i fare të nazje, dhe do të varosët në varezët e besimtarë. Pas ti, pas e të marrë në dorë që është besimtarë t'i kusht tjetër, dhe pas këti tjetëri të të marrë, Kahtani, pra një person në fisi Kahtan, që është fisi Jemenas, Arab Puro, si dhe, dhe këtë vjetë, prisi besimtarë në atë kodë dhe jetë një i devoqëm, kemi folër dhe e ha herë se kaluar rëtë kartantë. Atërë kjo ishte shenjë që shëqëron shenja të mëdhatë. Bëmi hyrë shkurta dhe shenja të mëdhatë të kiametit. Shenja të mëdhatë të kiametit janë të burit të cilët nuk janë të sërmoshme në jetë, pra ne quen dhe shenja të mëdhatë shenja të mëdhatë. Pse janë shenja? Sepse njerëz nuk kanë marrë ndonjëherë në një kafshë të madhe që të dalë të flasë njerëzve. Që të dalë besimtarët me besimtarët. Dhe gjithashtu nuk është marrë ndonjëherë që të lindë dielli nga perandimi. Prandaj janë shenjat e pazakonshme. Janë ndodhi që nuk ka ndodhur ndonjëherë më parë. Shenjat e kiametit të mëdha nuk kanë radhitje, pra të gjitha bashkë janë rreth diku 10, nuk kanë radhitje. Nuk është transmetuar diçka nga profeti Ali (r.a.) që këto 10 shenja janë si më poshtë. Disa shenja janë të radhitura me njëri tjetrin, në kohën e profetit Ali (r.a.). Dhe disa shenja të tjera përsëri janë të radhitura por në një formë tjetër. Pra nuk ka një radhitje totale nga profeti Ali (r.a.). Ose radhitja tjera është sipas ijtihadit të dietarëve. Shenjat e dhomës kiametit dalin njëra pas tjetrës, pa mbaruar me njëra deri tjetra.
Buhurera transmeton nga profeti alayhi salatu wasalam, i cili thot, shenjat janë fabra, janë si rruzat, të cilat janë të vendosura të përshkruar në fije. Në qoftë se futet fije, atëherë dalin gjitha pas jetës. Menjëherë, të hadithe transmeton në mëmimin. Shenja e parë e madhe e kiametit është dëxhali. Cili është dëxhali? Kush është fizionomia e dëxhalit? Dëxhali është burr, njeri, prej njerëzve, pra për pasardhësit e Ademit alayhis salam. Është burr, mashkull. Ai karakterizohet nga disa tipare, pra cilat ka lënë profeti alayhis salam në mënyrë që ta njohin besimtarët dhe të mos gënjehen prej tij. Ta njohin që ai nuk është Zot, sepse ashtu do të prezantohet. Kush janë disa karakteristikat? Apo, kush si njëhet dëxhali? Çfarë, si është në paraqitje? Dëxhali dhe përfundë, si sa ndodhë në hadithe, është njëri i shkurtër, për trup madhë, i gjërë, ka gjoksë, gjoksën e ka të gjërë. Aji është me kaqurela, thotë profeti alayhi salatu wasalam. Njëri sy e ka si rrush i thatë, një verbe për syrën e djathë të tregojmë më pas. Syrë djathëra është i thatë, është si si rrush i thatë, pra nuk ka dritë, nuk shikon pra dëxhali në syrën e djathëra. Është i kuqë në fëtyrë, apo dhe në tërë në kështë. Në balën e ti, ose si që thuhet në hadith bejnë e ajnehi me këtubu, ka afja. Dhe mjetë dy syve, pra në lartë pra, këtu, dhe zohet ka afja. Mahus, jo besimtar. Imam Ibn Abdul Wahhab transmeton nga Ubejdet ibn Usamit, Ubadet ibn Usamit, i cili thot, profeti alayhi salatu wasalam tha, dëxhali është një burr i shkurtër me flokë nga çorrejt, njëri sy e ka të verbër, njëri sy e ka të verbër, dhe sy nuk i ka as të dalë shumë, po as të futur, normal. Në qovë se aji do t'ju nga të rohët ju, pra nuk do të daloni, atëherë, dijen i thotë sepse aji në balë ka të shkojë të kafja, thotë profeti alayhi salatu wasalam. Dhe gjithashtu thotë, dijen i se Zoti juaj nuk është i vepër, dhe aji është i vepër. Pra kjo është cilësi që dalohet dhe gjallë. Njërën si pra ka të vepër, aji të tjerë është i djallë. Gjithashtu të smetohet në hadithë nga profeti alayhi salatu wasalam, që nuk ka profet, që ka qenë para me, edhe unë gjithashtu të profeti alayhis salam, vetëm se ka treguar për dëxhalin, e ka i ka tërhequr vërejtje popujve të tyre, i ka tërhequr vërejtje popujve të tyre për dëxhalin. Dijeni thotë se ai është i vepër, një sy ka vepër, dhe Allahu më pasoj që nuk është i vepër. Në një transmetim thuhet që syu i djathtë është i vepër. Të hadithe transmeton Imam Buhariu. Një transmetim tjetër ka Imam Muslimi, thutë që syu në majtë e ka të metë, ka një të metë kësë syu në majtë, pra një si tip mishë i dalë kësë syu në brëndë në syu. Djetarët e përpjegu që të bashkojnë të dy hadithë, apo të i komentojnë si t'ja një zhjithë të dy hadithë. Se dhe që të dy të hadithë janë saktë, një është i Bukhari të i muslimi, apo disa e ke Bukhari dhe një është i muslimi. Një për djetarëve, Ibn Hajar al-Asqalani, cili ka shpjeguar Buhariu, thot, hadithet që të tërgojnë që syu i djathë është i vepër, janë hadithet më të sarta, apo më në qjallin në përsi. Dhe këtu, gjykojmë se këto janë hadithet që tërgojnë bra që syu i ti i djathë është i vepër, dhe jo e martë. Sepse këto hadithet transmetohet në Buhariu dhe Muslimi, ku sa hadithet që transmetohet që syu në majtë e ka të vepër, apo e ka të metë, thot është vetëm tje Muslimi. Dikush tjetër, dhe me tyra kallë dhe jajatë, ka e tohet një kundë për një vjetë në barë, në thjese. Thot, të ty hadithet janë sartë, por se unë kam një zhjithë tjetër. Nuk më të lem një grupë hadithet është marë një grupë tjetër. Atër e se unë përshme të një hadithet. Thot, kallë dhe jajatë, si u i verbë është i djathë, por se i majti, ka të metë, ka një pikë, apo një copë mishit vogërë, që po ta shikosht, të dy sytë duket si ku kanë diçka të nga që janë, kanë mangësi, nuk janë në pasër, apo nuk janë normal si gjithë në gjithë. A
Atëherë më thamë që dhe gjabit dhe ta ketë shkojtur në balë fjallën kafjo, më husa dhe jo besimtarë. Atëherë si të ta të zënë njëzit? Thotë profetë atë e zënë të shdo besimtarët, kullu mumin i e prapër hu, vejnë e anihin kafjo. Kullu muminin, shdo besimtarët të lezoj në balë. Në qofë së është që ditë të shkojtë të lezoj dhe në qofë së në ditë shkojtë të lezoj. A i do të lezoj në apëmës, përse është në mërgullit e Allah të azogjetit, e apëjtë mundu që të lezoj pra, nërmjet dy syrëve në balë, që kjo është kafir, është më huës, pra, jo besim të. Ka ndodhur në kohën e profetit a njëmë sëratu sëram, disa ndodhim, apo më mirë dhe më hosishëm. Dikur në kohën e profetit a njëmë sëram ishtë një person, i cili, sahabë të dëshoni se ishte të gjallë. Kjo i jemi emër Ibn Sajat, apo Safi, apo Ibn Sajit, pra disa një dy emër më kishtë. Ibn Sajati jeton të në Medinë. Dikush për ulemave thonë që a i ishte prej babalarë, prej babës, prej prinderve që ishin hebrejtë, që i futë. Dikush për tyre thoshtë në ndonë që ka ardhur në kohët vogër, në moshtë të vogër, muhaqirë pra nga Mekë. E rëndësishme, Ibn Sajati ishte një person i cili të kërësiru mërë me fave, apo parashikonte të ardhme, parashikonte të ardhme. Dhe pas ju hap nami, apo u hap lajmi ditu, u hap lajmi në Medine, profeti Alehi Sallatu Sallam bo kurios që të di rëtë qështës ti, a është vërtet dhe gjallë e bëjot. Transmeton Imam Buhariu në Ibn Umerit, në djali Umerit, ku thot, unis një dit, unis një dit Umerit, dhe marrë në pashtu profetin e lehi sallatë o selam, për të ekip në Sajati, të këtë djali. Të cilën e gjithën, duke luajtur me djemë të tjerë, në disa ndërtesa, një vetë ku kishë ndërtesa të lartë të nëzarë. Ndërko që Ibn Sajati ishte i shkutesë, ku kishë të mendje, profetin e lehi sallatë o selam, i shkot nga prapa, dhe e godet apo e prek tek dora. Dhe i thot, Ibn Sajati thet, dhe shikon ma kush është duke e ngacmuar. Profeti alayhi salatu wasalam i thot, Ibn Sajati, e teshhedu anna Rasulullah, o Ibn Sajati, a dëshmon se unë jam i dërguari i Allahut. Ibn Sajati thot, po thot, unë dëshmoj që ti je i dërguari i analfabetëve, pra i i dërguar ke një popull që nuk shkruan as nuk lexojnë. Atëherë në atë moment, Ibn Sajati i kthehet profetit alayhi salatu wasalam dhe i thot: "Dhe ti o Muhammed, a dëshmon që unë jam dërguar i Zotit gjithashtu, i dërguar i Allahut azza wa jall?" Profeti alayhi salatu wasalam shtanget dhe refuzon dhe në atë kohë, në atë moment thot: "Amantu billahi wa bi rasulihi." Besova në Allahun dhe dërguarin e tij. Më pas profeti alayhi salatu wasalam i thot Ibn Sajatit, un kam shehur një fjalë. Un kam mendjen tim një fjalë gjeje se kush mund tjetër ajo. Atëherë Ibn Sajati thot duh. Pra duh është fjala e gjysma e parë e fjalës apo një pjesë e fjalës duha, ti do të thon dym në gjuhën arabe. Pse Ibn Sajati thot duh? Ibn Sajati si dihet pa fjalë për në xhit. Dhe xhitët ku i tregojnë fjalë, fjalëzorët i tregojnë gjysma gjysma. Dhe këj gjeti fjallën dhe të bojnë, ashtu se që i kishtë të bojnë, falëzohën, apo gjitët, falën gjitët. Profeti Alehi Sallam o Sallam i thamë të fërgjë, u pështofsh, vërtet të ti nuk e kalonë caku që i të është dalë. Pra caku jo të është vetëm sa parashikor sa gjërat të cilët ti të lëmërën për me të gjitët, pra ti nuk e profet. Ashtu i shkojnë me profeti Alehi Sallam. Atëherë Umeri dhe Radhiallahu anhu, ku e pak të ndodhim, këtë moment, i thotë profetit alayhi salatu wasalam, da'ni ya Rasulullah, adrib unqa, unqa. Më lejo më të bëjë Allah, t'ja pres qafë, t'a vraste. Thotë profetit alayhi salatu wasalam, i njekunu, falem të salat alayhi. Në qofë se është e i thotë, pra dëgjali, nësa jatë, pra në qofë se të kërë realisht kërë dëgjali, nuk je i zi dhe të abrasë ati, sepse jeshtë i saj. Uajnë nga mjekunu, dhe
nëse ai nuk është, fela khaira laka fi qabri. Nëse ti kushtoj të xhafi, ti nuk e thot, ne do një përfitim thot për të vrarë. Një herë tjetër gjithashtu profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam bisedon për tek Ibn Sayyad me Ubej ibn Ka'b. Ibn Sayyad ishte një shtrirë pranë shtëpisë së tij, po është armë mbi një pëlhurë, copë. Ishte shtrirë, ishte mbështetur. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam bashkë me Ubej ibn Ka'b në shkojnë pranë, i shkojnë avash-avash, ndal-ndal, i shkojnë pas palmave në mënyrë që mos të dhe gjojnë dhe të këthej kohë, më të shohën profetin Alesi. Profetin Alesi nuk ishte për qëllim që të dëgjonë se çfarë fliste në vetën e tij, apo të shikonte në një gjë që të gjykonte, a është banalisht dhe gjari, apo jo. Në momenti që profetin Alesi së zëmë i drejtojtë i Ibn Sayyadit, nëna e ti e dikto profetin Alesi së zëmë dhe i thratë i Ibn Sayyadit, ja sahih, o sahih, si që është një nga ema që kishtë. Hava Muhammad, ky është Muhammedi, pra, vjen si Muhammedi. Atëherë në të mërë, thotë profeti Alayhi Salam, fa tha, u ngrit direkt, si që shtrirë, më njerë u ngrit. Thotë profeti Alayhi Salam, o Salam, thotë, si kur mos ta kishtë e lëmua në në atitë, atëherë të më ishte duaj qartë, që është e ati, dhe ta ishte të lupë, a ishte vërtet këtë dëgjallë, apo nuk ishte dëgjallë. Profeti Alayhi Salam, kishte dyshim rreth çështës, dhe nuk e ndante, nuk e prante. A ishte realisht dëxhari, apo ishte njëri i zakonshëm, që falxor. Mirë po, nga sahabët kishte prej tyre që dëshmonin që kishte dëxhari dhe zënbe në Allahun azza wa jall. Për një tyre Umeri, Ibn Umeri, Xhabiri, etj. Në prezencë profetit Allahu sallallahu alaihi wasallam bënë bena Allahu azza wa jall që ai vërtet është dëxhari dhe profeti alaihi sallallahu selam nuk fliste. Hashtë profeti alaihi sallallahu selam. Një herë Abu Sa'id al-Khudri transmeton një hadith te Muslimi. Thotë ishin duke nisur po nisëm nga Medina drejt Mekës për përhaqën dhe umën. Ndaluan për të pushuar, thotë, dhe se cili prej shokët profetit Alayhi Sallam. Morë pozicionin ti, kur unë qëndroj në mirë në cërë. Unë ullë, po është një palme. Në të moment, vjen Ibn Sayyad më afrohet. Abu Sa'id al-Khudri, ishte reaksion, nuk do të që të qëndrove dhe Ibn Sayyadi, nga që dhe gjonë dhe shumë fjarë këtë fisë, mos ishte dëxhari, dhe nuk do të që të qëndrove pra ti. Në këtë moment, Ibn Sayyadi afrohet pra, i thot e Busarit në Khudri, si ku të shkosh ka jo, palë në Osaj e pejme që është që më lartë, sepse është bafë, që më sërim një të njëri tjetër. Atër Ibn Sayyadi më shvendoset dhe shkon në gjendë robë dhe ti, një në palës, në pejmes, dhe më pas vjen, i jep një enkë të bindo. Atëherë Ibn Sayyadi më thotë, "Ky ujë që më ka sjellë është i ngrohtë, tash nuk kemi nevojë për ujë të ngrohtë. Nuk duhet pinë me të moment." Atë kuptim. Atëherë Ibn Sayyadi fillon të diskuton me Ibn Sayyadi më thotë, "Sa ti sfione i tregon i ankohet. Njerëz që abuzojnë më thotë që unë jam dëxhari." Dhe dëxhari thotë, "Ju di e për shokët më sjellë profeti Allahu dhe je i dishëm." Po dëxhari nuk do të hyjë me dinë. Ja ku jemi ne thotë, nga Medina dolën të shkojmë në Mekë për të bërë haxhin atë. Dhe gjithashtu ai nuk do të hyjë në Mekë, ne do të shkojmë në Mekë, do bëjmë haxhin në Mekë. Do ta isë këtë fëmijë, do u fëmitë mi lashtë Medinë. Atëherë thotë Abu Sa'id al-Khudri thotë, në këtë moment thotë, gati se smerë të keqari, këtë thotë edhe, ti thëflisë një fjallë të mëjqën, ti angrohe e zemë. Të më lindi këto indjenjë, thot, e Busajim i Khudri, thot, i Musajat, më vallaj, thot, unë e di thë se ku është, a i thot, dëxhari, thot, dhe di se ku është baba dhe nana ati. Atëherë Busajim i Khudri të rënditët. Një rivaj e tjetër, thot, është e kapyt, i Musajat, thot, në qësë ti do t'ishte di, thot, a i, a dëxhari, a do t'ishe i nashma, i Musajat, thot, në
qofse do më jepi mua një gjë atje, thotë mund të ta refuzoj, apo mund të isha, mund të isha i mërzitur. Atëherë, Ebu Sa'id al-Khudri thotë të bëllë ka sahra jo. A shpreh arabë, do thotë të bëllë ka sahra. U më kofsh ti thotë, më kuar qofsh gjithë ditën. E ka pas shpreh arabët. Takohet gjithashtu një hadith tek Sahih Muslimi. Nga të vime nga një grua që ishesh sahabije nga sahabijarë të profetit Alehi Sallatu Selam. Thot një dit me dine, thot, kjo sahabije të ruar, thot, dëgjojnë, thot, e salat e gjamia. E salat e gjamia është thirët në të lojforme, namazin gjami bashkarisht, këshu për këthehet, fali namazin bashkarisht. Thirët këshu në minare, kur ka ndodhe me një do një dhe, apo kur do që të përmullosh njerëzit dhe nuk është vakë namazin, nuk është kohë namazin që të rashë e zanë. Atëherë thë gjithë njerëzit dërtuan drejt xhamisë, profetit Alehi Sallatu Selam. Dhe u shkuan thë dhe ishën të katografi ishën direkt e reshti i parë pas burrave. Thët, profetit Alehi Sallatu Selam pas i falë namazë, thët, hypë në mimberë dhe thët, unë i patë e lemorë, ju thët, rëtë të gjarët. Dhe ky thët, temime dali, cili ishte krishterë, thot, pranoj islami, thot, dhe tërgoj më ndodhi i cila e cila, miraton lajmi që unë një ka nëgroj u redhë të qajtë. Dhe thot, profetë Alehi Sallatu Selam, të mime darë ishte mbi një anije. Duke e cu në detë, filon një furtun, thot, dhe luan në anijen rrëth një muaj mështë. Më thënë e merë, sa një janë tjetër. I deli ashtë kontrolët anijen. Më pasët, mas një kash, mas një kohë kash gjatët, e hudha një në era posturie në bus, apo në breg të një ishë. Thot të mime dami, thot, sepse a je ka përkuar profetit Alehi Sallatu Selam të ndodhin. Zbrezën të nga një jenë të këvarkët e voga që mbana një nga të dy anët e sajë. Dhe drejtojt në rrëth, drejtojmi drejt, drejt ishullit. Atërë, thot, u zbrezën në ishullit, shofim një kafsh të madhe, thot, gjithë lesh, e cila nuk nga lëndë me kuptu se ku ishe kota dhe ku ishe një këmbët nga leshe që kishe mbuluar kjo. Atëherë ne i themi, ajo fillon duke folur, duke edhe çuditshme se kafsh të fliste. Ne pyetëm kush je ti? Ajo tha, unë jam Gjesasa, unë jam Gjesasa. Atëherë, dhe mirë të arë, thot, çfarë të thotë Gjesasa? Ajo kafsh nuk e përgjigjet, nuk e tregon. Thot futu një brënda, thot, në këtë vend, në një faktore, një vend arhurimi që ishte, aty. Thot, aty keni një burë, thot, dhe pyte një atë, thot, dhe flisni me të, sepse aji shumë i përmallor dhe me zi pra që takoj njerës që pysi, rrëdhë disa që është jetë. Atërë, thot, ne largohem e shpejtësi, thot, dhe mi me tari, largohem e shpejtësi, nga frika se nga ndu ka jo sigurisht e shejtane. Futemi atyre dhe shokim një burë të lidhur me zinxhir, thot. Dy duart i kishin në qafën e tij, të lidhur të prangosur, dhe nga gjunjët deri tek nyjet e shpulltave ishte lidhur me zinxhir me hekër, me hekura, thot, nuk kemi parë njërin të lidhur më shumë se ai. Tu kur futemi brenda, i tregojmë se ndodhi se çfarë ndodhi. Dhe pyesim thotë po jeti kush je? Atëherë thot para se përgjigjem se kush jam, atëherë unë do të dëshiroja që të bëja disa pyetje. Thot nga jeni ju, thot unë jam, ne jemi një popull, jemi një grup njerëzish nga Arabët, thot. Prej Arabët, thot. Atëherë ky person i mbyllur thot, më tregoni rreth palmave të Bejsanit. A japim prodhim apo jo? Bejsani është një vend, është një qytet apo një vend, domethënë, në Jordani. Ndërmjet Kucit Palestinës dhe Hurat, një krajin tjetër. Këto njerës, të një me darë që ishë në vjetyre, thë po, thë jam përpallë, jam përpallë në përdejtë. Dhe të kamë në cithë, të vinjë një kohë shumë shpithët, që atër nuk të jam përdejtë. Pytja tjetër, kush ishte? Më të rëgoni dhe të liqenit të Pavereja, se Pavereja është një vend në Palestinë. Sot, Palestinë, sot. A ka uj, Belgu, apo liqenit Pavereja, të mime darë dhe i përgjitë, bashkë me shumë të ti thotë, po thotë ka ujë, ka mundësi thotë që shumë shpejtë, ujë sënë dhe të shëtërojë, thotë. Më të regoni rrëth ujtë burimi që është në
Zoha është një vend. Burimi emër Zoha. A ka ujë Isit dhe njerëzit që ka rreth rrotull kjo buritit? A ujë Isit ma ato të mbjellat të tjore? Këto njerëz këto, personet i thënë këto. Po, thot, ka ujë Isit dhe njerëzit i ujë Isit të mbjellat të tjore. Atëherë profeta ky njeri i lidhur i thot, më tregoni për profetin, atë profetin e fundit që pritet thot. A ka dalë i thot? Atëherë thot, tani me darë bashkë të tjerë, me këto persona të tjerë që ishin rreth rrotull thot, po thot ka dalë. Çfarë është bërë me të thot? Ky njeri i lidhur. Atëherë tani me darë bashkë të tjerë, përgjigjen që thot, ai ka lënë Medinën, ka lënë Mekën dhe është dëkuar drejt Jethrimit. Jethrimi është emri i vjetër që ka pasur në Medinë, para se të ndonë në profeti alayhi sallam. Thot, më pasë, a e luftohen ato arabët? Ata i thënë, po çfarë ndodhi më pasë më të? Për të përsëri për një një. Të bime darë, bashkë shumë të ti thot, a i luftohen ato thot dhe i mbizotrojë, dhe to detyrimisht, ju filluan të kjo bidur. Atëherë thot, unë do t'ju tërgojë juve rreth vetës time. Unë jam el Mesih. Mesih, në gjuhën arabe do thot, dy gjëra, ka kuptim dy gjëra, ka dy kuptime. Mesih, eladhi yasiru fil ard, një person që gjakullon gjestisë në tokë. Dhe realisht në gjallë dalë në tokë, të qabullojë tokë rreth 20 ditë, apo 20 nesë që ka se transmitime tjera. Një kuptim tjetër i fjallës Mesih, dhe thot e fshirë, apo e shuajtur. Se realisht një për sytë ti këj e kishe në një figurative të shuajtur, përsa të tim nga nuk shikon të. Unë jam Mesih, pra i që ju vrisit. Dhe për pak të sa nuk është më në dhe në leja që të tajtë. Dhe të shkoj në shdo vend të botës dhe të gjakulloj në botë 20 metë në është, në njësa përshmetime 20 ditë. Përveç në ekës dhe me dinës, sepse sa herë që unë dëshiroj që të vijet të bradë, do të më dalë për para një melek, me shpatën e ti do të nërgojë. Sepse realisht me dina dhe meka, në shdo rrugë që të qenë protektohet, është janë të rrethuar me melajke, të cilat nuk lejojnë, nuk me lejojnë që të futën. Atëherë profeti alayhi salatu wasalam thot, gëzohet, sepse historia e temimet darit, cili ishte i krishterë, pranoj islamin, miratoj fjallën e profetit alayhi salatu wasalam, lajmin e ti rreth dhe xhali. Pra të gjitha të ndodhin që do të ndodhin, pra kur ndodhin të ndodhin, do thaat uj, burimi i Tabarejës, ta i falim burimi, burimi i Zuharit, kur të thaat liqeni i Tabarejës, kur të mos javi më prodhin palmat, atëherë të janë shenjë që të dalë, nga shafë për dalje dhe xhalit. Nga të dalë dhe xhalit? Dhe xhalit do të dalë nga Lindja, në një vend, në një krahinë e madhe gjuhët, Khurasan. Apo më mirë, në gjithë kjo krahinë e madhe është një vend me i vohë gjuhët, Asfahan. Si që thapa, do të gjerëkullojnë në tokë 23. Nga Ebu Bekër Misudit, nga Ebu Bekër, dhe më rrëmë të aspetohet, që e thë profetë Alehi Sallatu Selam, e Dejjal, je fërgju një ardhi, minë me shërbim me shërbim. Dejjal e këtali një vend, nga Lidja, ju kalu në dhe Khurasan. Dhe këtit vendin, këj vend të gjuhet Khurasan. Sot Khurasan është një krahin në Iran, pra vendin një njësë. Hadithi të asmeton imam Tirmidhiu. Një hadith tjetër që transmetohet tek Musnedi imam Ahmedit, të thotë profeti alayhi salatu wasalam, dhe gjali thotë nuk i do me tjera që thotë profeti që shma në lebrava të gjali thotë nuk i afro dhe thotë katër gjamime, thotë profeti alayhi salatu wasalam. E para thotë gjamia e Mekës, pra, Mesjidul Haram, gjamia Qabës, e dyta Mesjidul Medine, gjamia profetit alayhi salatu wasalam, e treta gjamia Turit, Mesjidi Aqsas, Aqsaja Kutsi, Gjamija Kutsit. Atëherë kush janë djekësit e Dejjalit? Shumisa, aty njerëzit që ndjekë Dejjalit, janë prej hebrejve që futët, asiatikët, beduinët, banorë që rinë në Peshkatira, dhe në përmjet tyre, thonë,
djetarë të pasë të bëzuar në hadithe të sakë të profetit alayhi sallallahu alaihi wasallam, të jenë beduinët për ato cilët jenë më të apasionuarit dhe ti që të shkojnë më shumë. Pas ti të jenë beduinët, banorët e shkëtirës dhe kratë. Transmetohet nga Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, i cili thotë profeti alayhi sallallahu alaihi wasallam, يطبع التجار من اليهود أصفهان سبعون ألفا. غاديكن دجال يثث شتاد فيت مي فيت نا شفوتا تسيكي ترين على أصفهان. أصفهان معنا بنا نيران. عليهم طيالسة. طيالسة أشتن صوب أفني رو جو سكيني باطو وجالارات داري نعربي سوديدة نعربي سوديدة شكام تكي بلور شفوتن كاتر ستي e është e qame, shkon të e, si ti pëllerime, aje e gjuhë tajarisë. Dhe nuk gjuhë tajarisë vetëm qofse, tajrisanë, vetëm qofse ajo, që ndronë mbi sutër, pra pa e futur duart të këmëmit. Në këtë moment gjuhët tajrisanë, ose tajarisë shumës. Pse thuhët që të gjatën të ndjekin pas më tepër beduinë, më nërë të shkëtirëve, dhe gratë. Sepse këta e njështë që janë më pak të informuar në të gjarë, njështë që janë më pak më njërë këtë të tërisë. Transmetohet nga Ebu Umama, i cili ku të rëgonde për hadithet e fitness, fitness të gjarit, thotë, profetja e Isa të sëllam, ku të rëgonde për të gjarit, të thotë, dhe tjetë aqë fitness e mamë, thotë, sa të të shkëri njërësit të prava të gjarit. Dhe të t'i sëpërdoj, së mos beduinë e pra, si njësë banosh këtë tjera, janë të ashpër, janë ignorantë, patiturinë, së rrëve, dhe e kësë rrëve. Dhe të t'i thotë, dhe shani, në qovë se unë ty do të më gjallë, babaj dhe nërën të ndërët, a do të pranosh e unë jam zotyt, ato do thëmë po. Dhe vërtet, dhe shani, do të bëj një dikurit t'ilë, që i pani në moment do të marri formën e babajt nënës dhe njëri për tyrë. Dhe dhe të thotë, o birë im do të thotë, ndi që këtë sepse vërtet a i është zotë jëtë. Pra kjo është pra arsujë që shumisa të tyrë që do të tegjë nga beduinë, për që nuk e din pra, nuk e din gjarit e dëxarit, nuk e din historinë apo të dhënë të dëxarit. Fitnja dëxarit e shumë në shumë madhë, si që lehmo vetë profetja Alehi Sallatu Selam, sepse Allah vasa o gjemë dhe t'i bujtë mundë të dëxarit që me lejnë ti dhe të bëndi sa të dhëtë cilët nuk janë të zakonshme, janë dhëtë janë zakonshme, pra me lejnë ti dhe të bishi. Ti thotë gjilit, u dhe shiju dhe të bishi, dhe ti thotë tokës në ziri bime të tua dhe të darë bime. Profeti Alejhi Sallatu Wassalam lemon që a i të ketë me vete zjarin dhe gjenetin. Dhe a i cili hynë në zjarin e ti vërtet ka hynë në gjenet. Dhe a i cili të hynë në gjenetin e ti dhe hynë në zjarin e vërtet. Të të nëzirë fesarën në toka dhe të të përshkoj distanza në të cilët përshkoj distanza në shpeci shumë të madhë. Profeta Alejhi Sallatu Wassalam nuk ka thot fitnë më të madhë që nga krijimi Ademit deri se bëhet kiameti se fitnë e dëxharit. Por si duhet, si mbrom, si mund mbrom e si të arët nga fitnë e dëxharit, nga sprova dëxharit. Profeta Alejhi Sallatu Wassalam thot, një hadith sakë, në qofë se unë do t'jem gjallë kur dalë e dhe në haqiju, unë do të debatoj me të të përvejt e mesin. Dhe në qofë se unë nuk jam në mesin të uaj, atërë kullu mërim haqiju nëfsi. Gjdo person, dhe përbalët, a i do të debatoj me të. Profeti Alejhi Sallatu Wassalam nga ka lejmuar se si të mërohi nga të gjallë. Profeti Alejhi Sallatu Wassalam nga ka këshilluar që në çdo namaz që falim të bëjmë një dua një lutje posaçme, ndërmjet të tjera është përmendet thot dhe kërkojmë mbrojtjen tonë dhe o Allah nga fitnja e dëxharit. Gjithashtu, mënyrë tjetër për të mbrojtur nga dëxhari është leximi i disa ajeteve nga sura Kahf. Kush janë këto ajete? Cilat janë këto ajete? Janë 10 ajete e parë të surës Kahf. Profeti Alejhi Sallatu Wassalam thot, në hadith që transmetohet ke muslimit, men adrakahu minhum faliqra alayhi fawatih surat al-kahf. Ai cili e arrin atë kohë, e shikon dëxharin,
dhe ka prandhë detalizohetit a jetet e parë të surës Kef. Dhe një transmitim tjetër të muslimit të regohën se përshin të jetet. Thotë profeti Alehi Sallatu Sallam, në hafi në ashra ajatin në awali, min awali surat il Kef, rusin e minë dërgjarë. A i cili, mëson përmandësh 10 ajetet e parë të surës Kef, është i ruajtur nga nga zbrova dhe gjakët. Gjithashtu ruajtje nga dëxhali është në moment që delish largim nga çdo vend që mund të jesh dhe drejtimi drejt Mekës dhe Medinës, se siç e treguam pra, dëxhali nuk ka përfitim në Mekë dhe Medinë, sepse këto dy vende të shenjta janë të ruajtura nga Mekaja e Allahut. Si do të vdesë dëxhali? Dëxhali do të vdesë në duart e Isus alayhis salam, i cili pasi të zbres në një minar të parë në lindje të Damaskut, në qytetit të Sirisë, banorët apo besimtarët që të tjenë aty do të rrëfënë direkt me njëherë Isajin alayhis salam. Dhe bashkërisht siç janë do drejtohen drejt Dexhalit, i cili ndodhet është duke u drejtuar pra drejt Kucit të Palestinës. Në momentin që do takohet Dexhali me Isën alayhis salam, ai vend është Babu Lut, vend qytetës e vogël të Palestinës që quhet Lut. Pasi ta shohë Dexhali Isën alayhis salam, do të shkrihet, thot profeti alayhis salam, ashtu si shkrin kripa. Por se Isaja alayhis salam nuk do ta lejojë që ai të shkrihet, ndroi jetë vet. Por thot, unë thot kam një takim me ty, dhe e godet Dexhali mishkisë dhe e vret. Dhe në atë moment, më njëherë të gjithë pasuesit të Dexhalit, duke pasur këtu parasysh çifutët e tjerë të raca të tjera aziatike ato si të thonë, thot do të dorëzohen, do të dorëzohen dhe do të largohen. Në këto moment pra do të bëhet ajo përleshje e madhe ku çdo gjë do të dëshmojë, çdo kurrë, çdo dru do të dëshmojë për ato njerëz që kanë prapa vetes pra që do të shihen për t'u larguar për besimtarët. Përveç Karkatit, të thotë profeti alayhis salam, e cila është një pemë që rrisë që futët. Karkati është një pemë gjemorë pas e që këtë rrugë dhe herës e rrugë. Profeti alayhis salam, thotë, nuk ka fitë në të madhë, thotë, dërmjet kriimit ademit dhe dërmjet kiametit të sisa fitë një dëxajnë. Qdo dhe fitë në është shumë e letë para fitës, se të sprovohen shumë njërës. Do është edhe besimtarë, do jenë që të sprovohen dhe do të ndjekin në pas. Kjo ishte shenja e parë, pra shenja të më dhatë të kiametit, ose Allah në të zërdo të në mëmbrojnë në sprovohen dhe kësaj dhe njënë, ose Allah.